Që nga viti 1953, kemi nisur rrugtimin ton për të sjell atë që sot njihet si vera më e mirë në Kosovë. Për gjenerata me radh, kultivuam më të mirën që na e dha natyra. Stone Castle, një histori për të treguar në secilën shishe. Në vitin 2006, ndërtuam kështjellën e cila e transformoi shijen duke i shtuar asaj vetëm kokrat e përzgjedhura të rrushit, duke i shtuar çdo gjë që i mungonte për të bërë përkryer, siç është sot. Në kështjellën tonë prej guri, kam punuar gjenerata të tëra në mënyrë që të shijoni atë që sot njihet si Stone Castle. Rahoveci ka një traditë të verës 2000 vjeçare, që daton që nga Iliria e lashtë. Vreshtaria është ndërtuar në vitin 1953 dhe që prej vitit 2006 është pronë e drejtuar nga familja Gecaj. Kjo kompani ka një kapacitet prodhues prej 10 deri në 13 milion litra verë në vetë, dhe një kapacitet të përpunimit të rrushit deri në 50 milion kilogram në vetë. Mbi 15 milion dollar investime kanë ndihmuar dhe avancuar përpunimin teknologjik. Veraria është e pajisur me një bodrum nëntokësor me kapacitet ruajtje prej 3 deri 5 milion litra fuqi prej druri, duke e bërë atë një nga verarit më të mëdha private në Evropë. Me krenari të madhe kujdesemi për rritjen e rrushit dhe prodhimin e verrave me cilësin më të mirë. Që nga forma e përzgjedhjes së rrushit, e cila i plotson të gjitha standardet e kërkuara të cilësisë. Ne bëjmë më të mirën tonë që secila shishe të jetë veçantë, e mbushur me pasion dhe dashuri. Stone Castle ofron zgjidhjen më të mirë të verrave që ka bërë Stone Castle të kaloj edhe për tej kufinjve të Evropës, duke qenë prezent në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e deri në Afrikën e Largët. Secila shishe ka një histori për të treguar, nga likeri për kryer deri te rakia e pjekur në bakër, dhe veraku i cili me krenari është ruajtur për 25 vite me radhë. Ne krijuam shijen e vërtet të verës dhe u kujdesëm që çdo shishe të jetë mbushur me kujtimet më të bukura të jetës suaj. Mira vjet tradit në një gotë. Stone Castle.